Policia e Shkodrës ka gjetur dhe zgjesuar 11.810 bim kanabisi, 1.040 bim në vendin e quajtur Lumi i Ndërfushajve dhe Maja e Qerpikut, fshati Mazrek i Shkodrës, në zonën të pylzuara me shkure, 640 në vendin e quajtur Përoi i Sheut, fshati Ben, 10.130 në vendin e quajtur Ishull në mes dy degzimeve të Lumi Drin, fshati Kosmaç. Policia po punon për kapjen dhe identifikimin autorve. Kështu policia vazhdon aksionin e zgjesimit të lëndëve narkotike në të gjithë Shqipërinë. Teksa në Pogradec, Vlorë, Shkodër, Puk, Durrës, Skrapar, Dibër dhe Gjirokastër janë zgjesuar 27.357 bim narkotike, të dyshuara si kanabis sativa. Policia e Vlorës ka zgjesuar 6 parcela me rreth 8.810 rënj bim narkotike kanabis sativa. Bimët narkotike ishin kultivuar në përpjes tokë pa pronar, të mbjela pranë fshatrave Kuç, Kallarat, Mavrov dhe Kropisht, ku lartësia e tyre varionte nga 15 cm deri në 55 cm. Policia zgjesoi bimët me anë të djegjes, sakaq po punohet për identifikimin dhe kapjen e kultivuesve të tyre.